Një nga shefat e policisë të Hamburgut në Peqinit ka rezultuar i prekur me COVID-19, kontaktet e tij janë izoluar, ndërkohë që situata vazhdon të mbahet nën kontroll. Në lidhje direkte nga burgu i Peqinit është gazetare jon Bruna Kërçuku. Bruna, sa policia janë të prekur, a ka ndërkaq të dënuar të prekur? Përshëndetje Genda, shefi i regjimit të brendshëm në burgun e Peqinit ka rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe kjo ka bërë që 13 efektiv të tjerë të burgut të Peqinit, kontaktet të afërta të personit të prekur të izolohen dhe të mbahen në kontroll deri në daljen e përgjigjeve të analizave të tyre të cilat janë marrë gjatë ditës së djeshme. Por gjithashtu situata po mbahet në kontroll edhe për sa i përket të dënuarve, do të jenë përgjigjet e punonjësve të policisë së Burgut, ato që do të zgjerojnë më pas rrethin e analizimeve edhe të dënuarit në rast se verifikohet ndonjë person policie pozitiv, gjithashtu do të shihen kontaktet e tij të afërta, të cilat mund të jenë ndoshta edhe mes të dënuarve që vuajnë dënimin e tyre në burgun e Peqinit. Deri në këto momente nuk ka shenja të punonjësve të burgut apo edhe të dënuarve që të shfaqen shenja me pozitive, pra shenja të virusit COVID-19. Situata deri tani është vetëm me shefit të prekur, i cili gjithashtu është i karantinuar dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Bruna, faleminderit për informacionet live nga burgu i Peqinit.